Një ndër veprat më të njohura në mbar botën dhe te predashur, si për të vegjlit ashtu dhe për të rriturit, Princi i Vogël, libri i autorit francez Antoine de Saint-Exupéry, do të vijë këtë fundjavë në skenën e teatrit kombëtar eksperimental në Tiranë. Flasim për një teatr i cili prek zhanrat e pantomimes, teatrin fizik, teatrin e kërcimit, do jetë një teatr mes projeksionit edhe dritave. Do losim me kostume me ngjyra pak sikur të ishim në një Alice në botën e çuditërave, në mënyrë që edhe të thyhet e bardha si koncept regjizorial, por edhe në mënyrë që edhe fëmijët realisht ta konsiderojnë një tablo që ta pikturojnë kur personazhet lëvizin, ta shohin sikur diçka u vizatua në tablon e tyre. Princi i Vogël, i pamjaftuar nga planeti i tij i vogël me tre vulkane, dy që nxjerrin lavë dhe një ishuar dhe me një lule të kanjoze, niset në një udhtim të gjatë. Dëshira e tij është të bëjë miq të rinj, të vizitoj sa më shumë planete dhe të mësoj gjëra të reja. Duke ditë që Princi i Vogël është një vepër që tashmë njihet nga gjitha moshat, sepse prek tematika të cilat themi drejtë nuk janë vetëm për moshat e fëmijëve, po janë edhe për një të rriturit që ta lexojmë, ta rikonceptojmë dhe pastaj ta transmetojmë te fëmijët në një mënyrë pak më të zbutur dhe më të përshtatshme. Ajo çfarë unë kam dashur të tregoj me shfaqjen Princi i Vogël, përveç mesazheve, është edhe bota paralele mes botës së fëmijës dhe botës së të rriturit. Bota e tyre nuk ka edhe nuk duhet njohë limitet. Me regjin nga Rafael Hoxhaj, shfaqja do të vije përshtatur për skenë nga Bujar Hoxhaj, me skenografi nga Beqo Nanaj, kostume nga Sofi Kara dhe në interpretimin e Denadalanajt, Matia Lupës, Eva Gjikajt dhe Bujar Hoxhajt.